Mas pari t'i ndëgjojmë qëto fjalë se çka ka thonë Albin Shqiptaria, pastaj i kam edhe unë do fjalë për këtë pjesë. Baba po me dalë në zgjedhje, por jo veç baba, edhe djemt, edhe vajzat, edhe nonat, edhe dajat, edhe hallat, edhe tezet, edhe kushërit e gjitha anëve. Sepse disa votues të partive tjera po na thojnë pse pe quni baba, merrne te shpia e shumë fjalë tjera. Ne e qujna në atë aspektin që është baba i politikës. Sepse një njeri i meqëm qysh është Albin Shqiptaria na vjen një herë në 100 ose 200 vjet. E prandaj Albin Shqiptaria ti mos u brengos për këtë pjesë, se me daj, me teze, me baba, me halla, me kushëri kena me dalë me ta dhonë votën ty. Kena me t'i bo 69%, sepse 60% po na duken pak. Kështu që shihmi me 7 qershor në ora 7.30.